Adesso. Hm? Eh, bro. Che? Cioè, è dentro in fondo, bro. Cioè, un vai. Cioè, è dentro in fondo, tash. Un vai. Prit tash io da... Hai, se spatele, da. Po që të mbobë. Ua, rash. Se baja, se përna përndrejnë. Mami shpinjë se e këpër. Prit! Qa bona vla se kene fiqë. Aaaa, rash! Qita. Koku. Ullu, ullu. Ullu, ullu këtu. Aaaa, rash! Vez. Oh. Ça va, ça me chouine. Sena çif, ne kushta sena çif. Kum fun me tokun veti, tani kum tir këtu. Jo çu kum çu pe gjum. Sena çif. Ha? Ha? Kushta sena çif. Kushta bio shof. Ah, po. Se urdhra. Se shpej. Ja fjalë. Aha. Olha, tchau. Segura? O bordo de arrumar nem para cima, tá aqui, né? Não importa, tem paquete aqui, né? Tem bordo aqui, né? Admete crito. Hã? Hã? A pina de chá? Vai para o cigarro agora. Olha, já. O homem já me agachou mal, ele me chocou. Tchau? Tchau, já. Vê como é que eu sou, olha, olha, chica, já que... Sou eu, vlog. E kom pa posë, i e kom pa posë, cak po. Për të grantë e ke patë, na. Cak, kur një trena si të pjeshtë në sëndu. Ishim unën edhe një dy tre shokë. I e dy, unën e dy shokë, edhe shku me marëm njënën. Qa me bo, qa me bubi që shim të alë për si. Kër një? Njënën e marëm. Një djole? Je ma e kështu. Ne i se marëm e shka me bo, se s'keshim ish. Do majt një, shka me bu, ka me shku. Aj, thash më shumë për marit, e mërë shumë burë bëjshim e gare me ta, cak me bu me pa atë tropin soni, shumë është të kishë. Qëpare, për një 2 metra i gëtë, dhëmë sa pasis. Mis du da? I keqë sa të shojnë zytë. E i lirështë. Atë marë thash më shumë për marit, me ndurë. Shpinë atje blonë, ndrasë që që